Ballshi, dikur qyteti naftëtarve, sot nuk mund të quhet më i till, pasi uzina e përpunimit të naftës nuk ekziston më dhe të gjithë punonjësit e uzinës sot janë të papunë. Shtëpi e dyqane që shiten ose jepen me qira gjen në çdo rrugë të qytetit, ndërsa më shumë shete ecin të moshuar. Banorët shprehen se gjetja një vendi pune është pothuajse pamundur dhe kjo është një nga arsyet që i ka detyruar shumë të rinj dhe familje të Ballshit të marrin rrugët e emigrimit. Shikon vetëm pensionistë se fëmia ka nikur, se s'kishin me se rronin këtu. Uzina që qe u prish, na si edhe ata që ishin në punë aty ikën. Te tjarit ka nikur në Gjermani, dy dje. U larguan se s'kishin, baruan në shkollën për elektricista, për infermier, po s'kishte vende pune, ikën. Ja s'kan mbushu vitin që ikën. Për në emigrim, po pëtë po dhe në kushtet. Ekonomia rratë parë, s'kanë vend me punë dhe punojnë. Kanë ligur të tërë. Po jeshtë në Angli, në Amerikë, në Gjermani, në Itali, në Greqi, kanë ligur të tërë. Vetëm në vitin 2022 janë lërguar nga kopshtet e shkollat e Malakastrës 395 nxënës. Por edhe për të moshuarit që jetojnë aty, jetesa është vështirë pasi pensionet janë të ulta dhe nuk i mjaftojnë as për ilaçe. Shëndetësia falas për ata nuk ekziston, sepse në spital mungojnë mjekët specialistë dhe për të vizituar duhet të shkojnë në spitalin e Fierit.